varshua për partizan nga një vend në sall. Para takimit, ata që qalin halet për pensionet, ai që e ka gozhd, që ku erdhin pushtet çështjen e pensioneve të pensionistëve, shkoj me mace me mi, me të madhe me të vogël, në ndeshje ku bileta, kushton si që thonë, 10 x 20.000 dollar. Kurse sala, kushton 250-300 dollar për person. Ja pra pensionet dhe gosht e hajdutit të pashpirt. Miqtë mi, bashkëdhetarët tanë të pamposhtur, patriot, të flakt, me protestën e tyre të sotme, bën thirrje çdo shqiptari kudo që të jetë, ta pres me domate, ta pres me vezë, ta pres me protest, kryehorin e kombit, kryehajdutin e kombit, tradhtarin e kombit Edi Rama, në çdo pam të tokës shqiptare, kudo që të jetë, në Shqipëri, në Europë dhe kudo. Shqiptar në këmbë, është kushtrimi që vjen nga New Yorku. Miqtë mi, po në qofë se bashkëdhetarë tanë guximtarë e priten si që meritonte kryehajdutin e kombit, po si duhet ta pres fieri lubin e kombit, si duhet të pres Shkodra hajdutin e kombit, si duhet të pres Lezhë, ulziu në kombit, si duhet i presin rrethet tona këte racë hajdutësh antishqiptar që po shfarosin kombin me vezë, domate, protesta, beteja. Ndaj dhe le ta frymzoj ne protesta në sallë dhe jashtë sallë e bashkëdhetarëve tanë, kudo që të lëvizë Edi Rama, të rrethohet me protest, të pritet si që meriton kryehajduti, të pritet si që meriton tradhtari i kombit, kudo që rënd mazniku i ti, vezë dhe domate surratit pa ja kursyr, të pritet si që ja priten kryehajdutin në New York, kudo që shkoj Lubi Balluku, të pritet si që meriton kjo hajdute, që ndërton rrugë, duke nda para me Edi Ramen, me çmime 10 herë më të larta se në Kroaci. Kudo që të shkoj, Ulziu, të pritet si që meriton, se i ka shtrua burgjet të shtëpi publike për të pasurua vetë. Dhe soj ti, miqë,